Partia Demokratike ka vijuar edhe sot denonsoi nismën ligjore të qeverisë, e cila sipas Elis Blu do të lejoj futjen e vendeve dhe të medikamenteve të pasigurta. Kreu i departamentit të shëndetësisë në Partinë Demokratike Tritan Shehu në një deklaratë për mediat ka theksuar se projekt ligji ardhur nga qeveria për ndryshime në ligjin për barnat dhe shërbimin farmaceutik cënon rënd sigurinë medikamentoze tek ne. Në lidhje me projekt ligjin e ardhur nga qeveria për ndryshimin e ligjit për barnat dhe shërbimin farmaceutik, ndryshime të cilat cënojnë rënd sigurinë medikamentoze të ne. Ky ndryshim kërkon heqjen nga ai ligj në nenin për importin e medikamenteve të prodhuara në vendet e Ballkanit, të detyrimit të deritanishëm që ato të qarkullojnë në një nga vendet e Bashkimit Evropian. Ky liberalizim në thonjza godet frymën e ligjit, e eliminon kriteret e cilësisë e medikamenteve të qarkulluara të ne mbi të cilat bazohet i gjithë ai ligj. Ky ndryshim në ligj, në qoftë se realizohet, duhet paraprirë detyrimisht me të tjera element që sigurojnë cilësinë atyre medikamenteve edhe të ne një lloj si në vendet e Bashkimit Evropian. Në deklaratën e tij, Shehu ka theksuar se në kushtet aktuale kur tregu farmaceutik në vendin ton është në konfuzion, kur tek ne mungojnë kapacitetet e plota kontrolluese të medikamenteve, nuk duhet realizuar një ndryshim ligjor i tillë pa u implementuar më parë mekanizmat e kontrollit. Nga ana tjetër, kreu i departamentit të shëndetësisë në Partinë Demokratike Tritan Shehu ka mbyllur deklaratën e tij duke thënë se siguria medikamentoze nuk mund të preket as për premtime politike ndaj vendeve të tjera, as për ulje artificiale të kostos dhe as për interesa grupimesh të ndryshme.